Një aksident rrugoru shënua orët e para të mëngjesit të kësaj të martë në autostradën Fier-Vlorë. Një automjet tip Benz, në të cilin po udhëtonin 4 antarët e familjes Smithi, humbi kontrollin dhe doli nga rruga në afërsi të mbikalimit të fshatit Panaja. Makina e cila drejtohej nga kryefamiliari Andi Mithi u përplas fillimisht me trafik ndarësen dhe më pas u përmbys. Si pasoj, humbi jetën djali 6-vjeçari çiftit, ndërsa u plagosën rënd 33-vjeçari, bashkëshortja e tij Albana Mithi dhe vajza 3-vjeçare. Ata u dërguan me urgjencë drejt spitalit të Vlorës, ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve. Familja Mithi sapo ishte kthyer nga Turqia, ku ishte me pushime dhe ishin nisur më pas me makinë drejt Vlorës, dhe shkak për aksidentin dyshohet se u bë shpejtësia, por edhe për gjumja e shoferit.